Anisa, ku i ke ble vath, Anisa, ku e ke ble qaforen, Anisa, ku i ke ble këtu durve. Here. Ambrosa mi ka qu prap, ma ka qu një kuti të madhe me plot sene, kështu që hajde i qelim bashkë edhe të këshyrum se qa më ka qu. The first one është që ky zinxhire. Është që kjo. Oh, qa i mirë. Nësë po pres më provu. Në fakt, unë i kom qel, dje, pa ka shumë, a mos kom me këshyr krejt se jam smut, më ka ra një grip, a jam ftu për klime, nuk jam ka e di, veç Zot një mam. Janë këta tjertë. Janë edhe shta, në gjyrë të kaltërt. Janë edhe shta që i kom nu. Janë edhe këta. O Zot, sa të mira i ka, bre. Më falni se nasha ju vrava. Kjo po shkega nata me qëta që e kom vesh. Më tani do të më vëno dhe vath. Është pak se më napsht. Oh yes. Oh yes. Yes. Është dhe këtë tjetra. Ah, ma ka qu këtë setin që ja kum lyp se u kona out of stock. Van Cleef. Sa të mira. Oh. Ah. Okay. Këto janë my favorite ones. Me naj fustan ose me naj crop top. Po pritoj me ndreq. Edhe këto tjetrën më në poshtë. E ngushton sa dush. Ej! Ej! Faleminderit! Ka surprizu se unë ja kum qu veç na i dy tri modele me mi qu, po kjo gjë sa herë të më qënë qka është e pa mundur pa ma mush kesën komplet. Edhe një tjetër. Edhe kjo është për dorë nalt. Është edhe këto. Oh, mi ka qu nozat. Mi pas ka qu do të silver edhe do gold. Na kish ashtu silver, se silver që tash ma përpara jam kanë silver girl. Kom vesh vetë silver. Po tash diqysh, oh, sa e bukur. Look. Wow. Lule, lule. O, sa të mira. Këto vranja s'më në zhvesh motora me një për ndryshe. Tepër të bukura. Tepër, tepër, tepër. Qërëm edhe këto gold. Shumë ko kanë. Një. Dy. Tri. Një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë. O, des me qato, bre. O, bre, kukush, olla më ka lënë se shpo mushën sytë me lot. Hej, sa shumë më pas ka qu. Look. O, sa të mira. Thank you, girl. Me të s'po pres me dorë, me kon, më shtu më kalon. Qëta shkutan me tini kafe, në shta të tilla pak. Edhe mi ka qu këtë tjerat. Edhe këto. Këto më një me gjetë që të pja u la faqen në Instagram. Edhe me shku krejt me ble, mase veç më keni vetë ku i ke ble ato, ku i ke ble këto, ku i ke ble ato. Ratatatata. Këtë e keni faqen, edhe ju dua. Mua. Ju e dini që s'moj sen për veti pa e ndo bashkë me juve. Bye.